Gjykata jep masën e sigurisë për gardistin Alketa Rapaj. Gjykata për krimet e rënda caktoi sot masën e sigurisë arrest në burg pa afat për Alketa Rapaj, gardistin që disa ditë më parë vrau bashkëshorten e tij. Seanca u zhvillua me dy erë të mbyllura me kërkesë të prokurorisë për shkak të sekretit hetimor dhe mos cënimit të marrëdhënieve familjare. Mësohet se Rapaj nuk ka folur në seancë, ndërsa më herët ka shprehur pendesë për krimin e kryer. Mëngjesin e 12 janarit në lagjen Allias të Tiranës, 44-vjeçari Alketa Rapaj punoi si gardës së Republikës, vrau me armën e shërbimit bashkëshorten e tij 36-vjeçare Ervilma Seferaj. Kanë qenë banorët e pallatit që kanë sinjalizuar policinë për ngjarjen. Menjëherë pas kësaj kanë bëritur efektivët e komisariatit, katër të cilët e kanë ndaluar brenda banesës 44-vjeçarin, ndërsa mësohet se ai nuk ka bërë asnjë rezistencë në momentin kur është ndërhyrë. Çifti kishte edhe një fëmijë 3-vjeçar, e cila është gjendur në dhomën ngjitur në ambientin ku ishte kryer krimi. Dyshimi i ngritur nga hetuesit është konflikti i çastit, por nuk është përjashtuar as xhelozia. Media mësohet se Arapi ka shprehur dyshime dhe në dëshminë e dhënë në komisariat.